Këngëtarja e njohur Remzie Osmani ka rrëmbyer vëmendjen e ndjekësve në rrjetet sociale, pasi ka ndarë disa foto ku shihet mjaft e buzëqeshur dhe plot energji pozitive. Pamjet e publikuara janë pritur jashtëzakonisht mirë nga fansat e saj. Menjëherë pas postimit, fotografitë u mbushën me komente pozitive dhe mijëra pëlqime, ku ndjekësit e komplimentojnë për bukurinë, thjeshtësinë dhe buzëqeshjen e saj karakteristike. Shumë prej tyre shkruanin se buzëqeshja e Remzijes shkrin rrjetin dhe përcjell ngrohtësi dhe pozitivitet. Remzie Osmani vazhdon të mbetet një nga figurat më të dashura të estradës shqiptare, duke dëshmuar se edhe pas shumë vitesh në skenë, ajo di si të fitojë zemrat e publikut. Nga ana tjetër, na duhet të rikujtojmë se Remzie Osmani është shumë afër fansave të saj, duke i mbajtur të përditësuar nga zhvillimet e saj, si profesionale, por edhe personale.